Shkodra njihet për tifozërinë e zjarrt në Gjermanisë, por mbrëm rrugët në mënyrë të çuditshme janë mbushur me tifozët brazilian. Ata dolën me makina e me flamuj duke ju gëzuar fitores së Brazilit kundër Serbisë dhe kualifikimit në fazën tjetër. Kjo atmosferë festive për një ekip pas një lidhje me Shqipërinë vijoi për shumë minuta, ndërsa ndiqej në heshtje nga mbështetësit e Gjermanisë. Si asnjëherë tjetër, Shkodra bëhet protagoniste i ngjarjeve të tilla sportive që shpesh kalojnë edhe rastet kur luan kombëtare shqiptare ose vet ekipi i Vllaznisë.